Me mua marrin ilën dhe gentën. Për shëndetje dhe nga omish, me njerë ju rikëtoj mënyra tonën të komunikimit, kemi adresën tonë të thjesht për Radio Televizionin Publik Shqiptari Misioni Troq dhe adresën tonë të postës elektronike shkruaj troq@yahoo.com, ku më përfitoj nga rastit të falenderoj të gjithë ata që na shkruajnë dhe juftoj që ta bëni këtë gjë pasi me anë të reporterëve tanë për të njëjtë rreth të Shqipërisë, ne do t'ju vim ndihmë për zgjidhjen e problemeve tuaja, të përpasurimin e tyre në misionin tonë. Po, gentë. Ne sot do të kemi dy biseda mjaft të këndshme. Do të kemi një bisedë me zotin Tom Miller dhe një bisedë me nxënësit e shkollës Besnik Sykja. Do të flasim për librin. Unë juftoj të na ndiqni. Në Shqipëri do të filloj aktivitetin e saj një organizatë e re e cila do të mundohet të rregulloj dhe të përmirësoj të dopak jetën e fëmijëve. Kjo organizatë do të vijë si një rrjedhim apo bashkëpunimi i dy organizatave siç është Plan Albania dhe Plan International. Dhe për të folur pak a shumë për Plan International, sot kemi të ftuar në studio zotin Tom Miller, i cili është drejtori i përgjithshëm ekzekutiv i organizatës Plan International. Zoti Miller, faleminderit që edhe sot në studio këtu me ne. Atëherë, mund na thoni fillimisht ç'është Plan International? Plan International is a 70-year-old international. Organizata Plan është një organizatë ndërkombëtare, 70 vjeçare, që punon për vendet e varfra në rreth 67 vende të botës. Ne punojmë veçanërisht, domethënë, në nevojat, le të themi, afatgjata të fëmijëve. Pavarësisht se kemi bërë edhe ndërhyrje dhe kemi punuar me projekte dhe programe për sa i përket emergjencave. And the main things we focus on are dy fushat kryesore në të cilët fëmijët kanë më tepër le të themi nevojë janë shëndetësia dhe arsimi, dhe këto janë dy fushat kryesore në të cilat organizata vepron kryesisht. Ne punojmë në kuadrin e të drejtave të fëmijës, punojmë edhe në fushën e mikrofinancave dhe në përmirësimin e të ardhurave të familjeve. And I think the important thing to say about Plan is we're a rights-based organization. In other words, we believe in our work that children have certain rights and that it's not just giving benefits. Qendra dhe baza e punës së Plan International është që Plan beson që fëmijët kanë të drejta, kanë dhe nevoja, dhe këtë plan mundohet ta bëjë duke përfshirë fëmijët në proceset vendimtarëse, gjithashtu dhe në proceset duke përfshirë dhe komunitetin në çështjet që afektojnë vetjet e tyre. But it's the children and the communities that are involved in coming up with these solutions. Pse kjo organizat po shëndërohet nga një organizat ndërkombëtare internacionale në një organizat lokale? I know. It's a very interesting and a very good question. Pyetja është shumë interesante dhe është një pyetje shumë e mirë. We've been in many countries and we've when the country reaches a certain level. Ne vërtet kemi filluar para 70 vjetësh punën tonë, dhe le të themi që kemi punuar në shumë vende, shumica prej tyre kanë qenë në Europë, dhe në një moment caktuar është dashur që le të themi ti ndërpresim veprimet tona në këto vende. In our early years, we were helping. Në fillimet tona ne punonim për të ndihmuar fëmijët në luftën civile në Spanjë, pastaj në Greqi, pastaj në Francë, dhe sigurisht pastaj që erdhi një moment në të cilën u ndërpren veprimet tona në këto shtete. Ne erdhëm në Shqipëri në mesin e viteve 90, me njëherë pas rënjes së skemave piramidale, dhe ideja ishte që do të rinim në Shqipëri jo më tepër se sa 10 vjet, deri në momentin që vendi fitonte një farë stabiliteti ekonomik. Në 2005-ën erdhi momenti në të cilin normalisht domethënë vendi duhet fillonte dhe Plan International duhet fillonte dhe të shkurtonte veprimet e tij në Shqipëri, dhe normalisht të gjitha diskutimet u përqendruan në faktin a ka ndonjë mënyrë më të mirë për ta bërë këtë në vend se sa thjesht të ikësh nga Shqipëria. Dhe arsyeja e gjithë kësaj pune është sepse ne akoma besojmë që sigurisht që ka akoma fëmijë të varfër në Shqipëri, sigurisht që ka akoma fëmijë që kanë nevoja në Shqipëri, dhe do ishte mirë që të punonin për zgjidhje që deri diku të afektonin vetjetët e këtyre fëmijëve. Dhe kjo ishte ideja, pra geneza, sepse ne menduam që është mirë që veprimet e Plan
Plan International dhe Plan Albanias në Shqipëri të transformojnë në një organizatë lokale, dhe kjo organizatë lokale drejtohet nga njerëz shumë të shuar, njerëz që shuhen për veprimet e tyre dhe për le të themi qëndrimet e tyre etike në vend, dhe ne jemi të sigurt domethënë që drejtimi i kësaj organizate të re është në duart e mirë. Who have agreed to serve on this board, and that's what we're going to do over the next several years. Bordi i drejtorëve përbëhet nga 5 meshkuj dhe nga 5 femra, të 10 janë njerëz të shuar për sa i përket kontributit të tyre në zhvillimin e vendit, dhe ne jemi të sigurt që ata sigurisht domethënë do japin dhe kontributin e tyre të vlerë në menaxhimin e organizatës së. Në fakt në Shqipëri sot ekzistojnë shumë organizata që mundohen të bëjnë një punë sa më të mirë në lidhje me përmirësimin e jetës së fëmijëve dhe kushteve ku ata jetojnë. Çfarë të veçantë do të ketë kjo organizatë e re? What is special about this new organization? What is unique about that? Well, I hope a couple of things. I hope it combines the best of both worlds. On one hand, we're an organization that has learned a lot. Gjatë 70 vjetëve, ne kemi mësuar shumë si organizatë. Sigurisht që kemi bërë dhe gabimet tona, por le të themi që më tepër jemi fokusuar tek të mësuari si proces dhe kemi mësuar se si të cilëmi me fëmijët në rrethana të vështira. Ne kemi mësuar se të përfshirit e fëmijëve në proceset dhe në proceset vendimarse është veçanërisht e rëndësishme se sa thjesht i përfshish ata fizikisht në këtë lloj aktivitetesh apo procesesh. But we've also learned that the last, in some ways, the most important responsibility. Gjithashtu, gjëja, le të themi më e rëndësishme që kemi mësuar si organizatë, si plan, është që çfarë do lloj gjëje që ne të bëjmë të jetë që ndryshme dhe afatgjatë. Can last, that lives well beyond what plan is physically doing. Që kjo gjë të ekzistojë përtej çfarë asaj po bën plan. And that's exactly what we're trying to do here in Albania. Dhe kjo është saktësisht ajo çfarë po përpiqemi të bëjmë këtu në Shqipëri. Is turn this operation over to an Albanian run organization. Është që këto veprime, këto aktivitete dhe këto eksperiencë të themi të Plan International t'ja transmetoj dhe t'ja transferoj kësaj agjencie lokale. Edhe një pyetje të fundit, a do të jetë kjo organizatë e hapur për të bashkëpunuar me organizata të tjera, pra me organizata që qëllimi i tyre i vetëm është që të ndihmojnë fëmijët? Absolutely. Sigurisht që organizata e re do bashkëpunoj me institucionet e tjera, ky është principi bazë i punës së Plan International, sepse Plan International beson që partnershipi është, le të themi, dhe baza e suksesit, dhe nëpërmjet bashkëpunimit me të tjerët gjërat arrijen edhe më mirë. Zotë Miller, unë ju falenderoj që ishit këtu me ne në studio, ndatë eksperiencën tuaj në lidhje me këtë organizatë e re, e cila sigurisht shpresojmë të ndihmoj në përmirësimin e jetës së fëmijëve. Këtu të dashurmish duhet ta mbyllim këtë pjesë të parë të emisionit, do të rikthehemi sërish pas pak me një tjetër bisedë të këndshme në studio. Shumë jemi në pjesën e dytë të emisionit, do të bëjmë një bisedë mjaft të këndshme. Të ftuar kemi nxënës të shkollës Besnik Sykja. Faleminderit që pranuat ftesën. Në fakt është era e dytë që janë në emisionin. Do të përfitoj nga rasti edhe të falenderoj drejtorin e kësaj shkolle, zotin Kujtim Mërzira, i cili i sjell është e dyta herë pra atë që i sjell këtu tek ne. Patjetër. Sot do të flasim për një temë mjaft të rëndësishme. Në fakt nuk është hera e parë që neve flasim për këtë temë këtu në Troç. Do të flasim për të ri dhe librin. Po, në fakt, ne do diskutojmë tani, por para se ta fillojmë ta kapim më thellë temën e librit, të kishim disa pyetje flesh. Për shembull, siç është, cili është libri i fundit që keni lexuar? Fakti është tip sondazhi. Okej, më që kam mikrofonin. Libri i fundit që kam lexuar është nga Henri Böll, është Kujshet i Adam, është autor gjerman. Po. Kaloj mikrofonin. Libri i fundit është i Dan Brown, Kod Da Vinci-t. Po. Libri i fundit, Djalli i Shitme Prada, Lauren Weisberger. Është dhe filmi. Është edhe filmi i fundit që është paqur, po. Libri i fundit është Kronik ngur nga Ismen Kadare. Po, kemi pasur dinë të klasës. Dashuria e humbur. Libri i fundit, Preja një martese të lodhur nga Rodina Xhunga. Me sa duket lexoni libra, por tani unë disha më shumë kurioz të di sa libra lexoni në një muaj. Pra, lexoni shpesh libra? Me thënë të drejtën, do të thënë shoqëria tani, do të thënë është të thuash jemi një brez tjetër dhe nuk jemi, domethënë, aq të prirur për të lexuar libra. Dhe, domethënë,
Anën teorike tani. Prit një sekond. Mesatarisht ti në një muaj sa libra le? Un personalisht domethën jo dhe aq. Nuk po. Për shembull një muaj. Nuk lexon fare në një muaj. Jo, jo, domethën 2 libra. 2 libra. Nuk lexon më shumë. Lexon më shumë tjerët. Vajza që kam mikrofon. Atëherë, për sa i përket librit të fundit, ishte vajza që braktise, është shkrimtar korean, por që emrin nuk jam mbaj mend. Ska problem. Emra të vështirë, jo, nuk i kam fiksuar emrin sepse dihet se si janë emrat e vështirë, nuk ka problem. Shumë i vështirë ishte. Ndërsa për sa i përket mesatarisht librave që lexoj, varet nga muaji, sepse nëse është periudhë shkolle, domethënë ku mund të jemi me provime, librat që lexon, domethënë janë numër më i vogël. Mund të shkoj domethënë tek 2, por realisht jam tip që lexoj libra dhe mund të shkoj domethënë deri te 4 libra në muaj. Por theksoj një pak më kurse. Jo, realisht nëse marr një libër e mbaroj domethënë brenda ditës. Faktë varet edhe nga volumi i librit, nëse është roman voluminoz ose. Po. Po kam një gjë që kur më tërheq libri domethënë nuk e lësh nga dora derisa deri në momentin që do ta mbaroj. Po kur nuk e tërheq libri e lën fare? Nuk e lexoj. E lë, me vërtet e lë. Po zemi pyetë të tjera, Manila. Po, libra që juve lexoni, i blini në librari, apo i meri në bibliotek? Mund të them që më te për të më them preferohet biblioteka për të marrë libra, edhe pse do njëherë mund të meren edhe në librari, ose edhe në përpanajere të ndryshme, po që mërën edhe varianti tjetër që shkëmbenë më shëshërin. Gajza? Për mua më shumë preferenca ime e librave është në bibliotekë të qytetit. Të qytetit, sesa të shkoj në një vend që të blej libra dhe t'i kem të mia. Arsyeja vetëm është sesa të jem, dua të jem e rregullt në bibliotekë dhe të marr, po. Megjithatë ka shumë për ju që blen shumë shpesh libra. Shumë shpesh nuk lexoj shumë shpesh, domethënë 2 libra në muaj varet sipas kështu, po. Preferenca për të rinjët të shumë e ullët për libra se sa për në i gjithë. Do flasim pastaj për këtë të në tani të jemi të këtjesa se sa të rinjë blen libra. Unë libat më shumë i marrë tek biblioteka shkollës dhe tek biblioteka qytetit, po më të them që libat më dhuron më shumë mamë, dhe më thë mund do që të më brej sa më shumë libra për të lexuar. Sepse e shikon të më thëmë një kulturë. Mami? Do të thënë libri fundit ishte ky që thash i Dan Brown të Kodi Da Vincit dhe kam nisur të lexoj Ëngjëjt e Djallit të Ëngjëjt e Djallit. Sërish i Dan Brownit? Është, kur thash, është histori. Në fakt do të lexuar në fillim të Ëngjëjt e Djallit, pastaj këtë Kodi Da Vincit. Do të thënë para jo, hajde s'ka. Okej. Po. Përsa unë më shumë preferoj bibliotekën kombëtare të marr libra, rrallë blej libra, domethënë librari, mesatarisht lexoj një libër në muaj, pasi fokusohem librave të shkollës më shumë, të drejtën. Dhe internetit. Libra. Po të thënë të drejtën jemi edhe ne këtu, kështu që të drejtën do të thonë. Tani ta themi të drejtën tamam. Çështja që ju shkoni të merrni librat në bibliotekë, mos ka të bëjë ndoshta edhe me anën financiare që librat ndoshta janë pak ndikon fare. Shprehin çmimet. Unë thash, jam i abonuar në bibliotekën kombëtare, aty është një shkrim fare i vogël. Marrësh të lexosh librat dhe ka libra shumë të bukur. Pra është edhe kjo pjesë që sigurisht në bibliotekën kombëtare nuk duhet të paguash që Po, shkrim shumë i vogël, domethënë për libra që merr. Duke krahasuar me atë të librarive flas. Po. Sigurisht. Kaloj pak mikrofonin atje. Atëherë, kjo është një arsye, domethënë për sa i përket çmimit të librave, që janë disi të shtrenjtë, dhe kjo jo për fajin e librave, sepse libri është një pasuri që domethënë atë çmim që ka për mendimin tim është real, por për shkak të rrogave dhe gjendjes ekonomike që është Shqipëria, domethënë rrogën e një buxhetori e rëndon pak që të blesh disa libra në muaj. Kjo është arsyeja domethënë që të rinj shpesh frekuentojnë bibliotekat më tepër ose dhe këtë mënyrën në shoqërim për të marrë libra dhe jo për shkuar. Domethënë për t'i blerë këto. Mbas shteti mund të ndihmonte botuesit që të dilin në treg me çmime më të ulta për librat. Sigurisht, është një variant domethënë që do studiuar, por kjo është arsyeja që frekuentojnë edhe panajiret e librave, sepse zakonisht në panajire çmimet e librave janë me skonto dhe aq më tepër ditën e fundit. Edhe kjo është një arsye mjaft e mirë. Mendimi im ishte që të paktën 10 kopje librave të fundit që dalin duhet të ekzistojnë në bibliotekën e shkollës, se është Është varfër si biblioteka. Do më ndetë anë ndoli që ju i vizitoni shpesh bibliotekat. Po, i vizitojmë të etiku. Jo shumë shpesh. Po shokët uaj? Do më thënë... Edhe shokët tonë kanë interes, po më shumë do më thënë nga që jemi dhe motorant, imi fokusuar të gjibet e shkollës edhe... Kemi lënë pak pasore. Ai, keni lënë, kjo ishte edhe pyetja, domethënë ju lënë kohë përveç pjesës së maturës, tani në këtë sezon që jeni të zënë me provime. Po. Më përpara ju lënin kohë librat e shkollës që të lexoni libra? Po, kishim shumë. Nuk jam ngarkuar në shkollë. Mesatarisht 3-4 libra në muaj, pa frikë. Lexoni. Domethënë kush do të gjen kohën për të lexuar? Po.
Me gjithë unë dhe të pyesja, kush për ju shka bibliotek personale në shpi? Dhe më thëmë e libra që i ka bler vetë. Unë personalisht kam bibliotek personale, shkon rreth 280 libra. Dikush tjetër? Kam përshtypjen që gjitha shpit kam përshtypjen kanë një bibliotek. Normalisht edhe unë së gjithë tjerët kam një bibliotek personale me librat e mi, hiq librat e shkollës, pikërisht, libra artistik, të cilat janë mbledhur në vite, qoftë nga prindërit e mi, të cilët libra që ata kanë pasur. Kur thënë personale, do më thënë tuaj, janë libra që i keni bler juve. Pikërisht, kam përshtypjen që nuk janë të ndarë, të që kanë pasur prindërit dhe që kanë unë. Libra janë në një bibliotek të vetme, të madhe. E di që janë po, pikërisht më thënë duat të dalë të kjo se sa juve keni bler libra, do më thënë sa numri librave në bibliotekën tuaj që i keni bler. Po, kemi bler, nuk i kam me numër të sakt, por që kam goxha, kam shumë libra, kam shumë libra. Mirë, pyetja ime tjetër ishte në bisedat tuaja të përditshme me miqtë apo me shokët, diskutonin ndonjëherë për librin? Po tjetër që po. Normalisht është pjesë e aktivitetit tonë ditor, kështu që normalisht po diskutojmë edhe për librin. Në drejtim fokusohet biseda. Por në momentin që kësaj një mikit me cilën kemi lexuar një libër, çfarë si kemi kuptuar elementet ndryshëm, për autorin, temën e zgjedhur, personazhin. Hapsina edhe orale të vërsi, sepse her pas here ne bëjmë edhe tema letrare për libra të ndryshëm që nuk janë libra të fundit, her pas here. Kështu që na lë mundësi të bisedojmë edhe në fushë më të gjerë, me miq më shumë. Pra në një farë mënyrë ktheheni në kritik të autorit që ka bërë librin duke kritikuar titullin, përmbajtjen, temën. Patjetër, sepse në momentin që lexojmë libër, fokusohemi edhe për të bërë interpretimin sipas mendimit tonë. Nuk është thjesht ta lexojmë edhe kaq, bënda interpretimin. Po më mësuesin e letërsisë, çfarë raporti keni? Ju rekomandon ai libra, për shembull, ku libra është i mirë do ta lexoni e diskutoni? Ku keni një pjesë të paqartë, për shembull, shkruani ta sjaroni, ta diskutoni? Në letërsisë të lë shumë hapësira për libra, edhe jashtëkollore dhe libra për arën e mësimit. Normalisht, çdo libër që ekziston ose çdo temë mësimore që ekziston në letërsisë, ne duhet ta kemi ezauruar si libër. Është e nevojshme kjo gjë. Për të pasur domethënë një aktivizim të mirë në orën e mësimit. Normalisht edhe zyshoja jonë e letërsisë e bën këtë gjë duke na rekomanduar librat që ajo mendon se do na ndihmojnë për orën e mësimit, duke filluar që në momentin që do të bëj një esej, duhet të lexojmë një libër për cilin ne të komentojmë, të flasim, pra të bëjmë një kritik me pak fjalë. Kështu që normalisht nana lejon edhe na rekomandon libra të ndryshëm. Sepse pra në gjimnaz bëhen dy lloje letërsish, letërsi shqiptare dhe letërsi botërore, dhe sigurisht çdo letërsi ka autorët e vet. Janë ndërtuara, janë të ndara të dy letërsit, dhe të çdo autor juve diskutoni për veprat e tyre, për veprat që kanë shkruar, pra ktheni në kritik të këtyre autorëve. Mësuesit e letërsisë e kanë, ju e japin si detyrim që juve patjetër duhet lexoni minimum një ose dy roman të këtij autori që ju duhet të diskutoni, sepse në librin e letërsisë ka pjesë të shkëputura të romaneve. Nuk është me detyrim, nuk është puna me detyrim, por që na rekomandon dhe her pas here ne bëjmë mësimin në të cilat ne flasim për librin e letërsisë, jo për thjesht për atë fragment që kemi të shkëputur, sepse kam përshtypjen që është e pamundur të kuptosh ato fragment pa lexuar librin. Normalisht kemi, si thua, ide se çfarë përmban ky libër dhe duhet ta lexojmë, është e nevojshme. Por vetë kësaj ne bëjmë edhe mbijetën e autorit për të pasur një lloj interpretimi më të saktë të veprës që ai ka futur brenda elementët e tij personal. Kështu që normalisht duhet të jemi goxha, kam përshtypjen unë, të informuar rreth autorit, veprave që ka bërë, të gjitha veprave, jo thjesht asaj veprë që ne kemi në shërtim, që të mund të bëjmë një analizë të saktë si maturant që jemi, jo thjesht një analizë të përsipër. Mësuesja më shumë na këshillon se na lideron. Mm-hmm. Në gjitha të temat i kemi marrë shumë fitim që në shtator tetor, që duhet të lexojmë për këtë vit. Shumica janë për sa i përket, domethënë, pyetjeve të maturës shtetërore, kurse disa një pjesë e vogël janë jashtë klase. Po. Ndoshta mund të ndodhë edhe ky variant, domethënë paktën mua më ka hasur që pasi mbaron domethënë vitin e parë, zysha të jep domethënë listën me libra që ti duhet përgatitësh për vitin tjetër, ti gjatë periudhës së pushimeve përgatito libra dhe je informuar kur vjen domethënë në vitin e dytë morar. Dhe me që dolëm këtu, le të flasim pak trot që në shumica nxënësve këto libra që janë me detyrim për t'u lexuar nuk i lexojnë. Pse ndodh kjo? Është domethënë vije të re një dukuri e tillë, edhe në qoftë se marrim një informacion, domethënë po e kaloj pak nga libri, në qoftë se marrim një informacion, në qoftë se marrim që do trohem në mësim për këtë informacion, e mëson më me tepër vështirësi sesa kur e lexon informacion për çep. Do ta ndoshta kjo është edhe arsye kur e detyron dikë, i dihesh më tepër i ncunguar për ta përgatitur komplet materialin. Ndërsa për sa i përket pyetjes që përmendëm pak më parë që diskutoni për libra,
Ndodh një histori shumë e bukur, domethënë që kur kam qenë në vitin e dytë në Mosgaboj, të gjithë si shoqëri filluam dhe lexonim librat e Daniel Steele. Dhe në orën e mësimit qarkulloni kudo, domethënë zyshat e dashurisë. Po, zyshat përgatisnin mësim ndërkohë që ne të gjithë me librat e Daniel Steele duke lexuar. Pasi lexoni këto libra që në një farë mënyrë po i themi kështu janë me detyrim nga programi mësimor, ju pëlqen? Nuk është, sigurisht, nuk ka të bëj fare, domethënë mendoj detyrimi me pëlqimin ose mos pëlqimin e librit. Ato libra që janë në programin mësimor për të lexuar jashtë klasës dhe që ja udhëtohet mësuesja me detyrim, ju pëlqen pasi lexoni? Unë jam e bindur që librat që janë vendosur në programin mësimor janë përzgjedhur si librat më të mirë. Prandaj kanë shumë vlera dhe normalisht pëlqejnë. Ato që i vendosin këto libra normalisht nuk janë mosha jonë dhe nuk e në një farë mënyrë nuk e se din shumë se çfarë na pëlqen neve. Kështu që pa ne po ju pyes kështu. Sigurisht, domethënë ata vërtet nuk janë mosha jonë, por janë ekspert dhe jam e bindur që kanë zgjedhur materialin më të mirë. Dhe janë librat të autorëve më të mirë që normalisht pëlqejnë, janë kryeveprat të letërsisë. Kjo më mirë është disi relative, po. Unë do thoshja diçka, domethënë varet nga preferencat që neve kemi. S'është e thënë që neve një libër që mund të jetë i një autori shumë të njohur ne mund të na pëlqej. Domethënë varet, kjo është nga preferencat individuale tona se si. Se si ne kapim, si ne konceptojmë një libër të caktuar. Ai mund të jetë shumë i bukur për një tjetër dhe neve mund të mos ta kapim në atë prizëm që na pëlqej. Varet. Mund të jetë një libër që një tjetri si pëlqen dhe neve na bën shumë përshtypje dhe na ngel lëgjon tek neve si një libër i bukur. Çfarë libri është po? Po për shembull libri i fundit që morën te Franz Kafkës, Letër Babart, nuk më pëlqeu për shembull. Ishte një libër që skuptohesh të shumë. Që tha janë libra të mira kështu. Nuk e kuptova. Ishte një libër futeshin fantazinë aty vetëm fliste për rjetën se si sidhesh te babai për shembull me atë. Nuk më pëlqeu për metamorfoza për shembull. Është e pakuptueshme komplet. Franz Kafka është një shkrimtar që nuk kuptohet. Me detyrim, me detyrim, është po mendimi tim nuk ka pëlqyer aspak. Ishte pakuptueshëm. Po jo të gjithë librat janë interesant. Për mendimin tim janë libra shumë të vjetër që neve s'na hyn punë. E unë do të thosha diçka, letër babait ishte domethënë më tepër një libër individual, një shprehje e tij, tregonte jetën individuale të tij. Dhe zakonisht ishte si një biografi. Si një biografi, autobiografi e tij, dhe kështu që neve mund të mos na dukesh një libër interesant. Okej. Okay. Unë do të thosha këtë që varet nga individi, domethënë sepse unë kam preferencat e mia, Diantina ka preferencat e veta. Sepse në qoftë se Diantina nuk i ka pëlqyer letër babait, duar me titujt e librave. Ka ngucëduar që mua ka pëlqyer. Flasim pak për autorët. Çfarë lloj librash, a themi kështu, ju të rrecin më shumë, dhe cilat janë autorët që ju preferoni? Pra janë ato klasik apo modern? Varet, domethënë, unë nuk është se i kushtoj shumë rëndësi kësaj. Më tepër, domethënë, librat që kam përzgjedhur janë kryevepra, domethënë që jam rendur më tepër mbas këtyre dhe pas kësaj, domethënë, nëse kam diskutuar me shoqërinë për një libër, rastisht që të përmendet një emër, thjesht ajo koreshte që ky që nga një libër i bukur hajtë ta lexoj, nuk është se jam rendur më tepër mbas autorëve klasik ose modern. Ose shkrimtarëve shqiptarë. Librat e verdh, romanet, thrillerat. Do me thonë, zakonisht në periudhën e gjimnazit, librat që lexohen më tepër janë historitë e dashurisë. Do me thonë, kjo është rryma që ndiqet më tepër. Plus, do me thonë, të paktën përsa i përket shoqërisë time, nga diskutimet që kanë dalë. Më pas, do me thonë, pasi mbaron periudhën e gjimnazit, më tepër kalojnë edhe në libra profesional ose... Në fakt, me që jemi tek llojet e librave, si e përzgjidhni juve një libër në momentin që shkoni në një librari? Domethënë, e përzgjidhni nga autori, nga titulli që ju bën përshtypje, nga përmbajtja e librit disi në fund në kopertinë, si e përzgjidhni një libër? Atë si fillim, sa shkon domethënë, gjëja e parë që shikon është titulli, është titulli. Jo, edhe çmimi po. Edhe çmimi po, gjëja e parë është titulli. Nëse titulli është një titull tërheqës, dhe mos që të nxit të shtetësh më tej, domethënë që ta blesh. Autori është kjo. Personalisht shikoj librin nga titulli, po gjithmonë kur kam bler, kur ka pas rast të bler libra, jam këshilluar me atë që e shet ose në bibliotekë me zyrën e informacionit. Gjithmonë. Po. Në qoftë se bler libra më shumë domethënë intereson duke lexuar pjesën e fundit, duke parë përmbledhjen, sepse në qoftë se do të rrecë ajo, them se gjithë romani është i. Për shembull, ju them unë juve një titull romani për ato që nuk e kanë lexuar, Emri i Trëndafilit. Çfarë lloj romani mund të jetë ky? Me apo ato që thanë që më tërheq titulli. Unë mendoj se do jetë roman roz. Do të kesë zbën një vajzë aty brenda se.
Një roman romantik me romanca dashurie. Nuk është as pak kështu, flet për një jetë kishtare gjithsesi. Kam idenë që në momentin që shkojmë në Jo, do thosha këtë që kam idenë në momentin që shkojmë në një librari, kemi një informacion, sepse për libra që dalin të rinj, të paktën ata që bën një boom, do thosha në treg, janë më të kërkuarit edhe bestseller. Kjo do të thotë që ekziston një informacion për ata që kanë lexuar para nesh, edhe në momentin që futemi në një librari, duke pasur parasysh ato lloj idesh të tjera na kanë dhënë për këtë libër dhe të shtyrë ndoshta edhe nga kurioziteti, që dhe neve ta lexojmë, intereson për ato lloj librash. Kjo i bën ata librat të jenë më të kërkuarit. Pra edhe nga rasti që tha Genti, ndodh që shfaqet përpara jush një titull mjaft i bukur, dhe pastaj gjatë leximit librit juve zgënjeni, ju ka ndodhur ndonjëherë? Domethënë, nga titulli pristi një roman tjetër, për shembull një roman romantik, dhe aty gjeni një jetë kyçare. Në fakt librat kanë një gjë të mirë, që kanë një parathënie, kanë edhe një pastënie. Kështu që në momentin që blen një libër ose e merr për ta lexuar, lexon parathënien se nuk futesh direkt te libri. Kështu që e ke idenë pak a shumë se çfarë ka libri brenda. Vajza. Do të thosha se në fillim, pikë në pamje të parë direkt është titulli që të tërheq. Sado se ti nuk një do të ishte pa. Po, po. Është titulli, domethënë dhe varet se sa se shumë libra kanë shumë vlera. Dhe vlera se si kupton njeriu. Kupton? Se edhe rasti që the ti është mund të ketë qenë një titull shumë interesant, po mund të ketë pas vlera të veçanta, shumë të veçanta që shumë njerëz i kupton në mënyra të ndryshme. Përveç se e përzitni librin nga autori apo nga titulli apo nga përmbajtja, e dini ju thjesht për kulturë demokratike kështu. E dini që ka dhe shtëpi botuese, ju të heqin shtëpi botuese, pra mendoni se kjo shtëpi botuese boton libra të mirë. E gjykoni një libër nga shtëpia botuese, pra kush e boton? Për mendimin tim ja. Unë më shumë vlerësoj përmbajtjen e librit. Vetëm gjë mund të them dhe unë, domethënë që asnjëherë nuk nisem nga shtëpia botuese. Unë thjesht domethënë nisem nga fakti që më pëlqen libri, më pëlqen autori edhe kaq, domethënë, jo vetëm. Po, do më thonë, nëse shkon në një panajër, me njëherë të tërheqë vëmendjen ajo shpivotuese që ka më tepër emër, do më thonë, që normalisht ka një paraqitje shumë dinjitoze në një panajër, kjo të tërheqë më tepër përsa i përket një panajëri. Ndërsa, nëse flasim për jetën e përditshme, nuk është se ka të thoj shumë, do më thonë, qofse rendin për blerë një libër, nuk është se ka të thoj shumë shpia botuese. Pastaj, një arsye tjetër, do më thonë që mund të themi që ne frekuentojmë ose më tepër lexojmë një libër, është një arsye mjaft e mirë edhe vitrina e librit që jepet nëpër televizion, e që t'jep një informacion më detajuar dhe më tepër të shtynë për blerë. Librat të fundit javës. Por e zëm se ti ke lexuar dy libra të fundit nga një shtëpi botuese. Do të kalon një shihet të mirë. Herën tjetër kur ti shkon të blesh një libër, mendosh pak që shkoj ta blej te kjo shtëpi botuese. Sigurisht që po. Ndikon kjo? Ndikon patjetër. Midis librit, televizionit edhe kompjuterit, kë zgjidhni? Zakonisht Gento, kompjuterin, internetin më saktë, ti e eksploron më shumë. Aha. Se libri tani jo ka dalë jashtë mode, po faktikisht ne jemi të rrequr ose të ekspozuar mbas reklamave, filmave, informacioneve të reja, kurse të marrësh libër do të thuash do rrim shumë ulë aty, do bezdisemi, jo do dalim me i shoku ta diun. Kompjuteri për mua, për mendimin tim, flas vetëm për mendimin tim, domethënë, më intereson më shumë interneti, kompjuteri, eksploron më shumë. Për të tjerë nuk e di, nuk mund të flas. E the që të pëlqejnë reklamat? Reklamat që të çovësh një reklamë. Jo, nuk më kupton. Reklama, domethënë kompjuter, në për kompjuter mund të çovësh reklamat me 3D, 2D, 4D, tridimensionale. Reklama tridimensionale që ti nuk kupton teknologjinë e fundit. Po prandaj. Okej, unë do të thosha këtë domethënë që vjet re nga prindrit tan ose edhe nga profesorët që thonë që interesi i librit tek të rinjt ka rënë. Realisht po, realisht në me thënë do të këshu, dhe kjo në do të për këta arsye që ne përmëndëm pak më përpara, që në qoftë se në kohën e prindërve tani, vetëmi burim nga mund të meri informacioni ishte libri, sot nuk do të këshu, sepse mënyrat e komunikimit janë dhe të marrjes e një informacioni janë shumë lojshme, është televizioni, është interneti, është libri dhe shumë mënyrat tjera. Dhe do të thosha pikërisht që në agjendën ditore gjitha këto, si libri, si televizioni, ashtu edhe kompjuteri, zën një rol të rëndësishëm. Bëzën një rol të rëndësishëm dhe normalisht janë gjithmonë pjesëmarrës në agjendën e ditës. Ju pëlqen më shumë ta lexoni një libër apo ta shihni atë të ekranizuar?
pra në film. Do të thonë për shembull një roman ju pëlqen që ta lexoni apo ta shihni në një film? Kjo është përkthyesja ime, kupton? Po. Mua personalisht më pëlqen më tepër ta lexoj sepse merr më shumë detaj, normalisht edhe ndikon edhe shumë në pasurimin e fjalorit, nëse e lexon një libër. Edhe shumë element pastaj në film eliminohen sesa kur janë në libër. Do të thosha një gjë që më duhet një ndërtuesje të trejave këtyre, kompjuteri, televizioni edhe libri. Po është një gjë që emocioni që ta jep një libër, në momentin që e lexon nuk ta jep as kompjuterit as televizionit. Do marr një shembull konkret, librin Kujtimet e një gishe e kam lexuar dhe ndërkohë është e kam parë edhe film, por emocioni që më ka dhënë kur kam lexuar në libër nuk e gjeta kurse si në film. Kështu që më pëlqen më shumë ta lexoj sesa ta shikoj film. Po. Atëherë, për sa i përket teknologjive, unë ndjek internetin më shumë si teknologji e re. Kurse për sa i përket librit apo filmit, më shumë më pëlqen filmi, po e di që duhet të lexoj libri, pasi gjërat i kam më të detajuara dhe zgjat pak. Pra ti e lexon librin sepse e di që duhet të lexoj libri apo sepse të pëlqen? Më shumë pëlqen televizion, domethënë krahasim libri. Dhe libri lexon sepse duhet të lexuar. Shpesh të libra fillon kjo gjë që e di që duhet të lexuar sepse atë ngjarje që jepet film, libri paraqet më detajuara, e kupton më mirë. Po, sepse filmi vjen më shkurt. Shpesherë ndodh që të libret për shembull 50 apo 100 faqe të para janë shumë të mërzitshme. Pas tregojnë atë hyrjen. Në shumicën e librave. Në shumicën e librave ndikon kjo që ju ta lënë një libër mos e lexoni fare? Po, varet, shpesherë ndikon. Do të kesh domethënë shumë durim që presësh çfarë vjen më pas. Të rreqi libri. Kjo është. Sa ndikon një libër në imagjinatën tuaj? Domethënë për shkrimin me detaje, i situatave, i vendit. Edhe libri ka pjesën vetëm domethënë ndikimin e imagjinatës, megjithëse ne shohim filma, ndjekim internetin. Pra ju thjesht e lexoni një libër apo ndaleni dhe imagjinoni se si mund të ketë ndodhur ngjarja? Jo, ne bëjmë një farë domethënë një rikujtimi të librit pasi e lexojmë. Mendojmë ta kuptojmë ngjarjen e ta vëmë në jetën tonë. Kupton? Për para të fillosh. Shumë librat e dashurisë ti vën jetën tënde, domethënë e paralizon. Në mënyrë domethënë si ndodhi ke libri, si ndodhi tek unë? Çfarë krahasimi? Jo, unë përmenda pak më përpara faktin që nëse futem për të lexuar një libër, e kam vështirë domethënë që të lexoj 10 faqe sot, 20 nesër, domethënë filloj ta lexoj librin dhe deri në momentin që e përfundoj jam e vendosur që ta mbaroj dhe futem në rrje dhe në ngjarje. Mbaj syze, mbaj syze, se jo, për lexon shpesh, dhe jo, nuk mbaj syze. Edhe realisht dhe më tojnë pak, se dhe ndohet dhe më thënë që në një moment pasi mund të kesh 5 orë... Nësë që mërë dhe le shikuzve të thënë kër lexon libër dhe më tojnë sytë, kër lexon si puna pranverës, që rrinë të ndjeton një libër. Si robot. Dhe të shak të dhe më thënë që ndohet shpesh që në momentin që jam duke lexuar një libër dhe po bëj 5 orë ose 6 orë që jam e futur brënda historis, në moment që mund flasi mami dhe më thënë gre sytë edhe më duke si kur gjithë janë personajët libri të po kjo është e huaj këtu, qa bëm këtu? Dhe më thënë, ka shumë përjetohet... Kute shumë thellë në botën e libri? Përjetohet shumë thellë kur lexon një libër, sepse normalisht një shtrije që një autor e shkruan të bën për vete. Është momenti të vërtetës. Nga këto që thatë ju, pra 2-3 libra apo 4 në rastin ekzemplar pranverës në muaj, i bëjë që më shkoni asë njerë në kafe. Të më njëri, me gjithmonë të sinqertu që lexoni shumë libra? Se ka, keni mësimet, keni librin, jo... Në një dasëm... E do nga pranvera, e do nga pranvera, se pranvera thotë që unë do shumë libra. Më vjen keq se më thonë ti, më vjen keq që dyshon në fjalët tona, se po flisim. Kemësimin. Sigurisht. Do të thonë, çdo njeri mendoj se ka aftësi për ta menaxhuar kohën. Nëse dëshiron të bësh diçka, normalisht do të thonë vendosesh dhe e bën. Në momentin që unë lexoj një libër dhe them që jam e vendosur që do lexoj gjatë gjithë kohës këtë libër, normalisht atë ditë un tash për 2 ditë, në 7 të mëngjesit, shkon në shkollë, vjen në orë një gjys. Afërsisht. Shkon në shtëpi, ham bukë, pushon pak, fillon mësimin. Nuk pushoj. Do të thonë, në qoftë se filloj, jo, në momentin që filloj një libër, e thash edhe më përpara që futem shumë thellë tek libri. Dhe mund të filloj nga ora 2. Jo, ndodh rrallë, ndodh, për të ndodhur, po ndodh rrallë. Dhe ndodh, do me dhënë që në orën 2 që të vete në shpi, dhe në orën 12 ose 2 natës, 3 natës, të jem duke lexuar këtë libër, dhe ditën tjetër do vete pa përgatitur në shkollë, ndodh, kështë. Unë mendoj që këmë një që e të robot, pasi të lexosh një libër 2-300 faqe, për një ose për 2 ditësh, për mendimin tim e pa mundër, këtonë, do lesh, mësime do i lesh se zbëm, po do lesh dhe punën të përdishme,
Çumë ke? Kam 3 ditë rresh që dalën pranverën për kafe dhe pranvera thotë që unë lexoj libra. Atë s'fiska troc. Sa në pranverë në tualet e gjithë. Jo, realisht për 2 ditë. E para ti ai që po gënjen, sepse s'po bëjmë 3 ditë që të takohemi bashk, e para dhe e dyta ndodh fakti që unë thash që brenda një muaji mund të lexoj 4 ose 5 libra. Dhe kjo është e vërtetë, dhe të lexosh 4 ose 5 libra çdo të thotë që gjithë javën ti jesh me një libër, po ndodh 2 ditë javës që mund të konsideroj fare mirë që ti jetë shtunë e dielën të lexoj libra. Domethënë nuk e kaloj kohën që gjithë kohës në për kafe, por fare mirë mund të përshëndrojmë ditën. Duhet konkurroj për Guinness. Është vërtet apo gënjen, po thjesht jo të gjithë kanë natyrën tënde, kupton? Sigurisht, unë prandaj thash më përpara që varet nga tipet e karakteret. Unë nuk mendoj. Gjendo për në 2-3 vjet pranvera bëhet drejtorisht e bibliotekës kombëtare, shumë e pak më, ëh? Jo, nuk kam ambicie për këtë, nuk kam. Çdo, unë duhet të dal ke fjala pranverës që nëse një njerëz do të gjej kohën, ndodhi me vllain tim që para se të bjerë gjumë, paktën 10 faqe të një libri mund të lexoja, kupton, nuk është. Po jo si pranverë, domethënë pranverë. Tani, me që te javë lam pas disa festa, siç është 7 apo 8 marsi. Ju bëni libra dhurat? Po. Kush për ju që ka dhuruar nënës ose mësueses libër për dhuratë? Edhe çfarë libri? Kam përshtypjen që libri është një nga dhuratat të cilat unë çmoj shumë. Edhe më pëlqen shumë të më bëjnë dhuratë libër edhe të bëj dhurata libre. Normalisht çmimi është çështje ndërta më përpara, por që gjithsesi vlerën që ka një libër si dhuratë nuk e ka asnjë lloj gjëje artistike që mund të dhurosh. Ka një kuptim të veçantë të dhurosh një libër, aq më tepër në momentin që ky libër ka një lloj kuptimi edhe për ato të cilin ti ia jep, është e veçantë. Është një dhuratë shumë e veçantë paktën për mendimin tim. Po, domethënë bën një dhuratë libra kështu, ëh? Po, përveç kishte gjë për të shuar te kjo? Jo, do thosha pikërisht ato, domethënë që libri është shumë i rëndësishëm dhe shpesh në festa, nënës time domethënë zakonisht i dhuroj libra dhe jo vetëm në rast të festash, por edhe kur mbaroj një libër ajo e sheh që un jam e përqendruar shumë tek ai dhe kërkon gjithmonë që ta lexoj dhe ajo domethënë pas të lexoj. Po. Jo, përveç se dhuratave flasim, përveç dhuratave që jepet në rast të festa, sepse dhurata do t'i jap çdo ditë. Sa të kujdesshëm jeni në përzgjedhjen e titullit librit në momentin që e bëni atë dhuratë? Do me thënë, shkoni në librari, shikoni disa libra këto nga kopertina, nga titulli, apo jeni me të vetë dhe nga karakteri personit që du t'ja bëjmë, do me thënë, dhurat, për shumë, që fëse du t'ja bëjmë gendë dhurat, mund të zhjeni libra, po të dium një... Ke pare ke që në librin? Po, që se ka për shumë një profesori libra, për shumë mua, që farë libra do më dhuroja? I lëmë shumë, dhe fundet nga një mesaj nga të gjithë ju, pra, është mirë të lexoni? Libra, ka një mesazh. Po, mirë është lexojm libra, i bën një fizkultur trurit, në sakt. Po. Qëlloj të gjithë që të lexojnë libra. Qështë është të bëjmë dhe thoja, sepse i zjeroj më shumë ato kufit e dijes tonë. Në gjithë edhe më ashtë të thëmë, dhe që libra duhet lexuar, pas e libri dhe thë lexojmë libra është kulturë për gjithë ne. Po, dhe mesazh i fundit? Lexojnë libra sepse ka shumë vlerë, karti. E fundit, okay, normalisht edhe unë do t'i bëja thirrje gjithë rinjve që të përqendrohen më tepër tek libri, sepse ka vërtet shumë vlera dhe ja vlen që ti kushtosh pa kohë. Dhe në qoftë se të kujtohet para emisionit, jam lutur për 60 sekonda për të bërë një falënderim. Gardh, pikërisht momenti, do të bëja një falënderim me të vërtet shumë të veçantë për babain tim, sepse ka qenë pikërisht ai që në moshën 7 vjeç mua më ka marrë prej dorë dhe më ka çuar në dyert të bibliotekës për të marrë libra. Është pikërisht ai që ka futur në gjak librin dhe unë falenderoj për. Falenderoj mbajta dhe e fundit. Po, e fundit do të thoshja për librin, për sa i përket librit, domethënë është një kulturë, është një dritare që hapet domethënë për rinin. Këtu në fakt do ta mbyllim, neve ju falenderojmë që ishit edhe këtë të shtunë me ne për të zhvilluar këtë emision. Faleminderit grupit të maturantëve, gjithashtu edhe drejtorit të shkollës tuaj, Marinela. Po ne do të takohemi sigurisht javën e ardhshme. Para se ndamën, ju këtëm njërë mënyra tona të komunikimit, kemi adresën ton të e-mailit, shkruaj trocet@yahoo.com, dhe adresën ton të thjesht për Radio Televizionin Publik Shqiptar, emisionit Troc. Duke juftuar që të nashkruani, mbyllim emisionin dhe për këtë javë, dhe javën e ardhshme, miropafshim. Faleminderit.